Për herë të fundit u kanë amaneti saj me vorrosë sa afër nonës vet. Shqyrë që ajo pjesë u realizu. Dhe une me një anë jam shumë krenare që i kom nejtë gati. Sot jam në qatë profesion që ajo dënë. Ja ke plëcu dëshirën. Ja kom plëcu këtë dëshira që i ka, si infirmierje që jam sot, edhe si modele, edhe si televizion që shka pas ajo qefa në po. Faleminderit shumë. Edhe kisha pas qef një sen me thonë që asë njëherë mu se paragjika dikon që nuk ka prind, se është një sen shumë i ronë. Nuk i me kanë me qa hale, edhe kisha pas qef mi respektu ata që i kanë prind shumë, se shumë kanë mi lypë.